Pa kaluar 24 orë, qetësori lahet nudo në dushin e shtëpisë Big Brother VIP 2. Nuk kanë kaluar as 24 orë nga spektakli i mbrëmshëm ku pjesë e shtëpisë u bën 6 banor të rinj, mes tyre aktori mirënjohur Ervis Pupa dhe ish banori qetësori, fituesi Big Brother 2. Ky i fundit është futur në lojë që mbrëmjen e djeshme ku duket se ka një tension mes tij dhe Luizit. Një skenë që nuk pritej ishte ajo e orëve të vona, mbrëmjen e djeshme ku qetësori është futur të lahet në dush nudo. Kujtojmë se mes banorëve të tjerë të rinj ishte edhe ish fituesja e Big Brother Fotini, këngëtari Sabiani, ish konkurentja e përputhen Antoneta dhe Jori Delia.